je što volite neni dava prednost i na pešački. Jednata kola se pušta od jednata strana, od drugata strana ni sviri, vika se dere, zašto si pomijela, svire drugi ravot i navredi neke. To ne je kultura nekoja. Siđi šivni dretale, nuk kemi. Janul na për kafe, zotnit e parkon kerin kudo. Ama nuk mendon se du të kalon një person me aftësi të kufizum, du të kalon një i moshuar, apo një e moshuar. Në vam mogu da si precizu. I mislim, ima ljudje što stvarno ne može da go proceni od invalidi toho. Ne može da cite da bledat. Kje se prela. To oni tako go napravili, tako im odgovaralo. Tuga snimali je skalite na gore. Znači tuga nema pristup za invalidi. Mi je asansor, bo për persona me na vod veçanta. Mendoj se kjo punë rregullohet, vetëm ministri duhet ta ketë zemrën e mirë, human, që të bëhet bashkarisht me neve, që të bëhen këto punë. Edhe këtu, po edhe aty si që shifni, s'mun me hip, si një person me aftësi të kufizuar. Pa marë parasysh, a person me aftësi të kufizuar, apo një nan, apo një loke, së mund të hip këtu që të ka vendalim. Apeloj nga zemra Ministrin e Shëndetësisë që këtë problematik pak a shumë ta rregullon. Jo se jo dhe dalim me protest masovike dhe ta lipmi drejtën tonë. Qasja në institucionet publike dhe jo vetëm, është jashtë standardeve ndërkombëtare që parashë kjo konvent, si në planin horizontal, ashtu edhe vertikal. Objektet që ndërtohen të karakterit publik nuk i plotësojnë standardet që parashë kjo konvent. Dhe jo vetëm kaq, eliminimi i pengesave fizike për qarkullimin e këtyre personave është vetëm një dimenzion i problemit.